Përshëndetje njerëz, përshëndetje Nura për ty atje në Pazite, siç po shihet është shumë frym këtu në shesh, po që neve ju e dini që nuk na lojnë as frym, as borë, as gjatë tjetër për me dole dhe me i pyjë shtetarë tonë. E sot për shtetarë të kam një pyjtje shumë interesante, sepse të edin, ju e dini faktikisht, që në shoqërin shqiptari gjithmonë ka qenë problem kush me pagu, kush po pagu, shtu që sot kam i pyjtë shtetarë kujt i takon me pagu në një takim, do me thonë femër ma shkullë për dijet, shtu që përshkojmë edhe për i pysim qytetarët, edhe ta shojmë se qëfar përgjigje për në dojnë ata njëve. Edhe faktikisht tash po du me i nalë disua djemë të ri edhe me i pysë, sepse ta të rritë ma shumë dali na për kafe edhe kanë qef në ashta me pagu ose jo. Mësë me këni se të letë e këmë pytjen, kush du të me pagu, djemë ta vojzat? Gjithë. Se? Se jena djemë. Djemë gjithë, se jena djemë, tha. Okej, po vazhdoj alo dhe ta shohim se... Kush du të me pagu, femrat a meshkujt me një kafe, të regat? Krejt, krejt pagu. Krejt. Krejt, tha, du të me pagu. Si femrat, si meshkujt. Me këtë djallin s'po dirë ka asë një femrë, ma zi që po i këqyrë kanë që të sanë. Kush du të me pagu me një kafe, femrat a meshkujt? Tjetër herë, tha, haj, tjetër herë. Haj, tjera në është ta shijem qëto, edhe ta një e pës në e pytje tjetër, shfar dhe shumë bjerë mend. Në është ta shijem tjetër herë. Okej, po vazhde halo, edhe ta shojmë se qka pëthojnë edhe pëse sët, po është një ndoshta që sheshi nuk është me shumë njerë, si kur qysh jemi mësu me popë, ndoshta dhe që është fëtëft. Sët edhe kjo javë në kanë djekë gjithmonë, me fëtëft, borë, shi, të nëtë zeza, dhe i kemë pasë. Okej, po vazhdoj halua dhe ta shë se apo ka nga i shtetuar që mundet mu përgjith, pëvrej që to. Kush, shpejt, kush duhet me pagu me një kafe, femra ta meshkujt? Meshkujt. A përshë, nuk e la pa mu përgjith, nuk e la pa mu përgjith. Dhe thonë, tha, me shkujt, duhet me pagu me një kafe, për sënë e pyta pëse, bashkë me shkujt duhet me pagu e ju femrat. Okej, ta shojmë që ta dy, se për dhe njani me ik. A i pithet, hajde ikëm, kjo pithet, hajde rina. Kështu, ma në fund vendosën me ik dhët. Ha, që këta djenë të ri? Kush duhet me pagu me një kafe, femra ta meshkuj? Të dytë. Gjakovarë këka. Dytë tha. Okej. Për shikojmë alo se ako na i shtetarë që mundet me mu përgjigj. Edhe ta shojmë se qka po më përgjigjën qytetarë tonë. Ta shojmë se kush pagun ma shumë të na. Pagun ma shumë femrat. Apo meshkuj. Edhe faktikisht e dim që në vendet e huaja, ma shumë, jo ma shumë, po faktikisht paguin gjithmonë, sikur femrat, sikur ma shkujt një i paguin, nuk është që edhe si do mësë këmë dëgju që femrat e huja, dhe me thonë që nuk jenë shqiptare, që ditën kur shkëna i shqiptare i thëtë lisën i paguja për den, se nuk kam po në herë që një djallë me i pagu atyna. Me një kafe, kush duhet me pagu, femrat apo meshkujt? Si pas kulturës, ma mirë është meshkujt, me respektu edhe femrën, mirë po kja nuk është e domës dëshme. Nëse duj me kanë të barabart, si femra, si meshkujt. Këtë varet muhabeti që është, se kërkon se mërmallë për një kafe. Këtë varet sa është i mirë muhabeti. Se për lip një barazi, që? Jo, barazi për lip një jupë, jo, po pa hypë në skele, s'ka barazi. Se une e di gjithmonë që do të gjithjemi barabart, edhe këto edhe parazotit, veç femrat gjithmonë thujnë barazi, po kur i thujnë dyqka të hej në dalë se na jim femra, po të lutëm, jemi barabart. Falimderit, lutëm. Tënka, okej, ta kur hypë në skele, tha që atërin atë barabart, për ndryshe ju, a kur vjen puna për me hypë në skele, tha, femrat, tha gjithmonë thujnë, a, na jina femra, nuk bën me prej këto, zbën me bukët puna, se na femra.
Okej, varë të edhe për jë mua betet, po edhe për respekt një femrë zot me pagu gjithmonë djemët. Okej, këtu për shojmë edhe disa pëllumba që po shihën, a që gjithmonë më duke se i shojmë këtu në shesh duke u shqy pëllumbat. Okej, po vazhdoj halo dhe ta shojmë sa po më me gjithë naj përsen që mundet me na full halo, sepse më të vërtet, sot ka shumë a pak njerëz në qasë të sot që ka pas, edhe që ka gjithmonë që i nga mësu me i po. Po vazhdoj halo dhe ta shojmë se, apo mundet nga i kush me mu përgjigj. Po mundu nga me gjithë nga i përson të ri, ma të ri, dhe me thonë që, sepse cika dhe ma herët, ka po ikni bre. Kush duhet me pagu me një kafe? Femrat apo meshkujt? Kafe? Po. Duhet. Femrat. Femrat? Se femrat? Se ma mirë po veshën. S'pas ke me bukur femrat. Ej, ma veshën. Ku me di që shë pas ka bu. Ku me di që shë pas ka bu grunke. E, tipi, që tha femrat duhet me pagu ma shumë se meshkujt. Haj me dede, haj. Qa ka ndodh me rinin sot? Qa po ndodh me nive? Qka po ndodh me nive? Shola veç për mirë kërkujnja, për parujnja. A dhe ta shohë se, a ka dhe na i një të ri që mundet me bisedu, edhe me po se, qka po na thujnë, sa duhet me pagu meshkujt, apo femrat, kur takohen, ose në një takim të kafes, sepse në restorant e ajo dje që gjithë mund djanë paguin. Po, më kafe për shambull, ta shojmë se vajzat, ju e dini që vajzat së mëjme i në aljas një herë, shtu, nuk e di qka bojt, vesh më duket ose ato më kanë fobi mu, ose onë e femrat i kanë fobi, sepse nuk mëj asë një herë me i në alë për me bisedu me mu, nuk më në aljen asë një herë. Apo ndështë ato nuk më kanë fobi mu, për e kanë fobi kamerën, edhe ju vjen marrë me dojnë para kamerës, kështu që është të kuptushme, është të kuptushme. Po vazhdoj halo dhe ta shohë se, apo mu në dikush me mbisedu që ta tre djemë të ri, shohala nuk më ikjen, se du me i nëzumë për pak, po nuk e di... A i një lodhë, tregëm një kush duhet me pagu me një kafe, femrat apo me shkujt? Femrat. Pse femrat? Masi për më pyjtë që shto femrë. Masi për më pyjtë që shto... Qire, për i noti ma buni që të sanë. Vesh pëse pyjtë, a tha për i noti, tha femrë, du të me pagu me shumë. Se me shkujtë. Femrë du të me pagu në kafe. Okej, po vazhdo alo edhe ta shë. Hësë ishtë ta dy pëdoj me mikë. Kush duhet me pagu me një kafe? Femrat a meshkujt? Femrat. Se femrat? Se ju ka hije. Qaj një bumër i kështu jo? Ta ma qarë bre. A ke gjithë femrat? Jo. Po s'pas ke me bu kurë? Po mëj përsa ata se s'pa kom pare për kafe. Pa e ndiret. Po ma kesh ma vish vëtekje. S'pas ke me bu kurë femrat? O pos. Okej. Ma të mirë tjene. Sot? Kush duhet me pagu? Po! Po! Okej! Qfar ti me kini sot? Se po e din ta që shdo të jetë nashojnë këtu në shash dhe jënë kurios me di se shfar ti ma shkena na se shdo dhe që i bujna tema argëtuse dhe të veçanta për ju shikues të dashur të televizionit DTV. Dhe tani do këthejeme dhe ta shojmë se apo mujna me ndzuna një në flagrantë, qëto si në shpejtësi dritët që është mundohme me indjek qëtëtartë, se për ndryshe, për që presim me na një këneve qëtëtartë kur jo. Na gjithë mund duhet me indjek qëtëtartë tonë. Okej, ta shojë, hajde, hajde, prekë. Kush duhet me pagu me një kafe? Femrat apo meshkujt? Femrat. Se femrat? Se kam pare më shumë. Ti pagu na? Ki? Ndiret. Okej. Nuk më i shërbëra kur qyshe në konkludim kush pagun. Ama, adin që thujnë të na, dhe me thujnë një asiti gënjeshtë në shash,
Edhe tha se kjo pagun, tha jo ona. Okej. Okay, Kush duhet me pagu me një kafe, femrat apo meshkujt? Meshkujt. Pse meshkujt? Po duhet me kon më kavalera. Apo, a, faleminderit. Ma kavalera duhet me kon, tha. Më duk se ishte nga Shqipëria. Okej, po vazhdojnë edhe pak edhe ta shumë sa po kon ai person që mundet me na u përgjigjë edhe pse është shumë frym edhe është e pamundshme për me kap qytetar, sepse me të vërtit është një frym shumë e madhe, po që po ule me këto edhe sepse po shoh që nuk ka edhe shumë qytetar që po dojnë me bisedu se ndoshta edhe shkaku që është shumë ftoft edhe nuk po munden me prit, po iken qytetar tonë, po iken. A unë po ulna, si gjithmonë që nxon i vend këto komët në shash, e që kush paguajti ma shumë femrat apo meshkujt, nuk e di se so ken, kush mori pik ma shumë për me pagu, po që ndoshta shoqinë tonë duhet me u largu pa kjo mentaliteti që duhet me pagu gjithmonë meshkujt, sepse gjithmonë bashkë duhet me pagu, kështu që nërë po të luat jenë pas dite, të në këtën kaleni sa ma mirë.